të vërtetën dhe mos e shit. Fito dituri, njohuri dhe gjykim. Kur ajo u prezantua me të vërtetën, si një dëgjuese mirë me zemër të hapur, kuptoi në thellësinë e shpirtit se vërteta ishte pjesë e saj, aq personale sa nuk mund ta kuptonte më jetën pa të. E ftuara jonë sot na tregon për këtë zbulesë dashurie, që çdo ditë jep forcë dhe gëzim të ri. Unë jam Silvi Çela, jam avokate, juriste. Jam rritur në një familje plot dashuri në një qytet të vogël, kam lindur në një qytet të vogël dhe familja ime më ka mbështetur dhe më ka dhënë shumë dashuri, që nga fëmijëria jam ndjer një fëmijë i dashur, jam fëmia i vogël i familjes dhe jam ndjerë për këdhelura e familjes time, e toleruara gjithmonë e familjes. Kam qenë çapkëne. Sigurisht familja ime më ka dhënë atë mbështetjen kryesore në gjithë shka dhe në atë që unë jam sot, pjesën më të madhe ua dedikoj pikërisht prindërve të mi dhe familjes time. Kam një model shumë të mirë femre që është nëna ime, është një grua e urtë, e dashur, shumë e përkujdesur, një grua që ka përkushtuar jetën e saj ndaj familjes saj, deri gati në vetmohim për veten e vet. Nga ana tjetër babai im është njëri shumë punëtor që edhe sot, domethënë ai nuk rri dot pa punuar, pa bërë diçka çdo ditë. Është ajo figura e babait e kompletuar, e dashur, që të mbështet, që të shikon si princeshën e tij të vogël. Unë kështu jam rritur. Silvi, çfarë është ajo gjë që të ka shtyrë të mendosh për ekzistencën e Perëndisë? Vetë perfeksioni gjithçkaje. Perfeksioni i universit ku jetojmë, i trupit të njerëzit, i atomeve. Perfeksioni në vetvete është ajo që të thotë se asgjë nuk mund të vijë nga rastësia, që unë nuk jam rezultati i rastësisë. Në fundit, shkenca absolutisht nuk e kundërshton Perëndin, dhe as Perëndia shkencën, vetëm se shkenca zbulon atë që Perëndia ka krijuar. Krijuesi është më i madh se sa vetë ligjet e tij. Ai ka krijuar ligjet e fizikës dhe ai mban universin. Unë jam rritur në një familje ku nuk kemi besuar në Zot, për shkak edhe të sistemit nga ku vinim. Por gjithmonë njeriu ka të ndjesinë e brendshme që ti vjen nga diku, i përket dikujt, është ajo përkatësia, nuk je rastësisht aty. Edhe si fëmijë kujtoj që edhe prindët e mi thonin o Zot, ose unë vetë o Zot, por nuk e kuptoja rëndësinë e kësaj fjale. Dhe kur fillova të rritesha, në një moment ndjeva që papritur kisha dëshirë të përkisja besimit të krishterë. Familja ime nuk vjen nga një traditë krishterë. Dhe kur unë arrita të kisha një lloj perceptimi për Zotin, ishte një dëshirë e brendshme që t'i përkisja Jezusit. Kështu filloi, për herë të parë, përballja e parë ime me Jezusin. Pra ishte një dëshirë në momentin që unë fillova të kuptoja që ekzistonte një Zot, doja t'i përkisja atij. Si erdhi kjo zbulesë në ty, që ti kishe të gjithë të drejtën për të qenë vërtet pjesë e besimit të krishterë, pjesë e Jezusit? Është e mrekullueshme se si vetë Zoti e ka bërë këtë gjë. Ai e ka bërë të thjeshtë për ne. Vetë shpëtimi është një dhuratë falas. Ne nuk na takon të bëjmë asnjë gjë. Mjafton të themi po, të pranojmë Jezusin. Dhe gjithçka është bërë. Shpëtimi nuk meritohet, nuk mund të blihet, pra është një dhuratë që bëhet falas, merret falas. Personi që për herë të parë më ka folur konkretisht për Jezusin ishte motra ime, e cila kishte shkuar për të studiuar, kishte ardhur në Tiranë atëherë për të studiuar, dhe ishte njohur me disa shoqe të saj, të cilat i kishin treguar për Jezusin dhe për mundësinë që për ta pranuar Jezusin si Zot dhe shpëtimtar në jetën e saj. E pranoi me shumë gëzim Jezusin dhe mezi pritet të vinte në shtëpi për ta ndarë gëzimin e saj me gjithë ne, familjen e saj, njerëzit më të afërt të saj. Dhe ajo ka qenë personi i parë që ka ardhur, unë kam qenë në gjimnaz,
në këtë periudhë. Dhe unë tregoj rrugën, u tregoj mënyrën, edhe Që ishte? një lutje e thjeshtë që për të pranuar Jezusin, për të thënë Jezusit po, eja në jetën time, eja dhe bëu Zoti i zemrës time. Dhe këtë gjë kam bërë. Nuk ishte, në ato momente, unë nuk është se kuptoja shumë për Perëndin, të them të drejtën, por duke i besuar njeriut më të dashur të jetës time, motra është një nga njerëzit e mi më të dashur, në fakt, dhe kur ti fiton dashurinë e një personi, është shumë e thjeshtë për ta fituar zemrën e tij pastaj. Kështu që unë nuk isha nevojë të dyshoja në dashurinë e motrës time, unë e dija që ajo më donte pa kushte. Kështu që e pranova shumë lehtësisht dhe Perëndin për shkak të kësaj dashurie. Kur erdhi zbulesa e të paturit Jezusin si shpëtimtar dhe si Zot i jetës tënde. Çfarë do thot në fakt Jezus si shpëtimtar? Të pranosh Jezusin si shpëtimtar. Të pranosh Jezusin si shpëtimtar ka të bëjë me faktin e kuptimit të jetës. Jeta ime mori kuptim në atë moment. Nga çfarë do të shpëtonte Jezusi? Nga çfarë të shpëton në fakt? Jezusi të shpëton nga pasojat e mëkatit dhe të jep një jetë të re, të bën një krijesë të re, dhe kjo gjë është një gjë që përjetohet. Unë shumë shpejt fillova të përjetoja në zemrën time këtë lloj mbushësie, kisha një mbushje, një dashuri të plot në zemrën time, një siguri të plot që Perëndia më donte, që isha e pranuar, e dashur prej tij. Kur e ke kuptuar ti që ti kishe nevojë për Jezusin, që ti ishe një mëkatare? Shumë shpejt nga një moment që motra ime më foli për herë të parë për Jezusin, shumë shpejt e kuptova që isha mëkatare. Dhe u përballa, fillova të lexoja Biblën dhe të njihja më shumë për Perëndin, por çdo ditë më shumë, çdo ditë e kuptoj që jemi mëkatare, që jam mëkatare. Kështu që të njohësh Jezusin nuk do të thotë që nuk do mëkatosh asnjëherë, por të njohësh Jezusin do të thotë që ka shpresë, që ti edhe nëse je larguar nga rruga e dur, ti mund të rikthehesh aty. Perëndia të pret krah hapur. Çfarë e bën të ndryshëm një të krishter nga gjithë të tjerët? Një krishter krijon një marrëdhënie personale me Zotin. Ti ke një marrëdhënie me Perëndin e plot fuqishëm, me krijuesin e universit, i cili nuk është larg teje, i cili është një lutje larg teje. Kur ti e fton, ai është kaq afër, madje ka premtuar se ai vjen dhe banon në zemrat tona. Dhe unë besoj që ai është në zemrën time, e besoj që ai është në ditën time, në ambientin ku unë jam. Në Bibël është shkruar që Jezusi ka thënë që ne jemi tempulli i Perëndis dhe Perëndia jeton në tempullin e krijuar prej tij. Madje Jezusi ka thënë referuar tempullit në Jeruzalem që unë mund ta prish këtë tempull dhe ta rindërtoj në 3 ditë. Dhe ai është duke referuar trupit vdekjes dhe ringjalljes së tij. Çka ka të bëjë me tempullin frymor dhe me tempullin që ne jemi dhe që fryma e shenjtë ose Perëndia dëshiron të banojë në ne. Në çdo person që ka zgjedhur ti besoj Jezusit si Zot dhe shpëtimtar. Thjesht besimin në Jezusin ty të bën një vend ku fryma e tij, fryma e shenjtë banon. Perëndia ka premtuar që unë do të vi dhe do të banoj në zemrën tënde. Si është ndërtuar ky besim që në fakt e nderon Perëndin? Si është ndërtuar në shkëmbë tek ty? Është e vërtetë që njeriu mund të përballet me situata nga më të ndryshme në jetën e tij, të mira dhe jo të mira. Dhe edhe tek unë kanë patur situata të ndryshme, por ajo që më ka dhënë forcë në çdo situatë ka qenë Zoti sigurisht, marrëdhënia me të, marrëdhënia e ngushtë me Perëndin dhe frika, respekti ndaj Zotit, i cili nuk më ka lënë asnjëherë. Njohja e autoritetit Perëndis, duke ditur se sa i madh është Zoti dhe nuk më ka lënë kurrë të largohem larg tij. Si ndryshoi jeta jote ndërkohë që pranove Jezusin? Aq më tepër si adoleshente? Mund të them që nuk kam qenë një adoleshente problematike. E kam kaluar pak a shumë normalisht këtë fazën e adoleshencës. Por mund të them këtë që nëse ajo është mosha që të rinjt janë të prirur për të gjetur dashurinë njerëzore, për të parë diku, për të pëlqyer nga dikush. Por për mua ai moment ishte njohja me një dashuri më të madhe, me dashurinë e Perëndis, dhe për mua ishte vërtet si një dashuri e bukur që erdhi në atë moshën e adoleshencës, dhe ishte dashuria e Perëndis në jetën time. Dhe në fakt si e pe veten? A e pe vërtet të lirë ashtu siç Jezusi thot në fjalën e tij që
ju do e njihni të vërtetën dhe vërteta do ju bëjë të lirë. Si ndihet e lirë një adoleshente duke besuar? Ka qenë një kohë e mrekullueshme. Unë e kam përjetuar shumë mirë. Kam patur në klasë vajza të tjera të cilat gjithashtu e pranuan Jezusin dhe me shoqet e mia merrnin përgjegjësi të mëdha në besim, dua të them. Dhe kam patur si për shembull, kemi shkuar të vegjël dhe kemi marrë lej në bashki, në polici për të organizuar evente të krishtera në mes të qytetit, drama, festivale. Kemi qenë të vegjël dhe kemi bërë gjëra të mëdha. Kemi shkuar tek drejtorët e shkollave, kemi kërkuar leje për palestrat e tyre, për të organizuar këto takimet tona. Me një shoqen time kishim marrë përsipër të luteshim çdo ditë pas mësimit 1 orë për qytetin. Në fakt, cilat kanë qenë ëndrat e tua të cilat ju referuan Perëndis në lutje në ato kohë? Në ato momente unë kisha shumë të rëndësishme dhe dëshiroja vërtet të studioja jashtë dhe të zgjidhja një deg që mua më pëlqente, të kisha mundësinë e kësaj gjëje. Cili ka qenë pasioni yt? Pasioni im ishte ti shërbeja drejtësisë, të mund të jepja kontributin tim në drejtësi. Ka pat diçka që të ka frymëzuar, që të ka shtyrë drejt këtij pasioni? Patjetër që po. Në Bibël thuhet Perëndisi pëlqen peshimi i saktë, pra në sensin e të dhënurit drejtësi. Dhe jo vetëm, në shumë shkrim unë e kam gjetur veten time aty dhe më ka pëlqyer absolutisht që ka ndikuar. Pra ka qenë fjala e Perëndis që të ka drejtuar në këtë gjë? Besoj që po. Po ka qenë një ëndër te imja. Dhe Perëndia pra i solli të gjitha rrethanat, çdo gjë u puqë në një pikë që ty të jepej mundësia të kishe një bursë për të studiuar jashtë. Po. Në fakt më tregu pak për ato pritshmëritë që ke patur para se të shkoje në Hungari. Ishte një botë e re me të cilën unë përballesha. Po u thoja për herë të parë jashtë. Nuk kisha udhëtuar më parë dhe për një vajzë 18 vjeç të udhtoj vetëm në një botë të re është goxha e vështirë. Por kisha këtë suport që po përmend dhe këtu, kisha suportin e Perëndis. E dija që ai ishte me mua, që nuk do të më linte asnjë moment vetëm. Dhe vërtet kur shkova, jo çdo gjë ishte kaq e thjeshtë. Kishte vështirësitë e fillimit, mësimi i gjuhës së huaj, njohja dhe përshtatja me njerëz të rinj, me vendin. Studimet ishin të vështira. Për më tepër që vitin e parë ishte viti përgatitor që përgatiste për të shkuar në universitet. Gjatë atij viti unë në përfundim të vitit të parë të shkollës u sëmura në fakt shumë rënd dhe u vonova në kohën e regjistrimit në universitet. Dhe shkollat atje janë shumë të rregullta dhe me shumë rregulla dhe shumë kritere të mirë përcaktuara dhe nuk mund të regjistrohesh mbas atij afatit të përcaktuar nga ministria dhe nga universiteti. Dhe në rastin tim ishte e pamundur sepse unë për shkak të gjendjes time shëndetësore nuk mund ta bëja këtë gjë në kohë. Dhe për këtë arsye duhet të shkoja në një universitet tjetër që nuk ishte ai i përzgjedhur për meje dhe ai për cilin kisha shkuar aty. Dhe në këtë rast unë pash favorin e Zotit, më desh të shkoja në ministri, në ambasadë dhe të përballesha ashtu si një vajzë e re me gjithë pasiguritë e mia, domethënë, por për të parë dorën e Zotit dhe në atë gjë. Duke më dhënë favor që po unë të mund të regjistrohesha në universitetin që unë doja, në degën që unë doja, edhe pse isha me pak vonesë. Çfarë ndodhi me ty në fakt? Ishte gati një vit që unë isha në Budapest, aty ku unë kam studiuar. Dhe më kishte marrë malli për familjen, isha shumë e ngarkuar me mësime, isha duke u përgatitur për të dhënë provimin e fundit dhe pastaj do ikja për në shtëpi, do shkoja tek prindrit. Dhe ndërkohë zgjohem papritur natën me dhimbje shumë të forta në mes. Ishin dhimbje kaq të forta sa që nuk qëndroja dot pa qarë, domethënë, aq të forta ishin dhimbjet. Të nesërmen në mëngjes ka ardhur shkolla, domethënë lajmëroi ambulancën dhe mua më kanë marrë me ambulancë, domethënë. Dhe kam shkuar në shumë spitale dhe më kanë bërë ekzaminime pafund. Dhe secili thonë që nuk është për këtu dhe duhet vazhdoj ke një spital tjetër. Të nesërmen ishte gati ora 5 e mëngjesit e ditës së nesërme që unë bëja ekzaminime nga spitali në spital. Një doktoresh në një spital aty më mban gati për keqardhje. Thotë kjo gocë nuk po rrit dot më, kështu që shtrojeni në spital. Edhe kam detur aty për rreth 2 javë në këtë spital
derisa u hap vendi në një spital tjetër që ishte i specializuar për situatën që unë kisha, edhe pse por aty duhet të shkoje ishte në listë pritje, duhet të shkoje për pas 6 muajsh në fakt. Por ishte edhe kjo një mrekulli që unë mund të shkoja shumë më shpejt se kjo kohë. Mund të them që mjekët asnjëherë nuk e kuptuan çfarë unë kisha konkretisht. Normalisht gjatë gjithë kësaj periudhe unë nuk merr asnjë lloj mjekimi për vetë se qetësues. Dhe edhe pse isha me qetësues, dhimbjet ishin të tmerrshme, jashtëzakonisht të mëdha. Erdhën prindërit e mi në një kohë shumë të shpejtë, brenda 2-3 ditëve nga momenti që unë u smura, erdhën ata më një herë dhe ndojtën për rreth 2 muaj me mua atje. Në këtë moment që pate këto kriza, këtë situatë shumë të vështirë, që gati të prishi komplet planet sepse të solvi probleme në shkollë. Çfarë mendove për Zotin? Domethënë ku ishte ai? Të them të drejtën, në momentet të vështira aq më tepër dhimbje fizike, u ligështova dhe nuk është se nuk e gjeja aq forcën për ta kërkuar. Sigurisht e kërkoja Zotin, por gjithsesi dhimbjet ishin akoma aty. Ishin aty. Dhe familja ime nuk ishte nuk e njihte ende Perëndin, nuk ishin aq të fortë në besim sa të më mbështesnin mua. Dhe sigurisht që rasht në ato momente nuk isha në formën time më të mirë, por më besoj që situata ishte shumë e vështirë. Unë kam qenë në të tilla dhimbje që për të çuar nga krevati, për të shkuar në tualet apo për të bërë shërbimet e nevojshme, mua më ngrinin prindrit me centimetra, duhet më ngrinin nga krevati. Dhe gjatë këtyre momenteve dhimbjet ishin që unë duhet bërtisja aq të forta. Dhe çdo gjë gjatë këtyre 2 muajve unë kam kryer me ndihmën e 2 prindërve të mi, domethënë, të cilët nuk qëndruan gjatë gjithë kohës me mua në spital. Ndoshta ishte pikërisht fakti që unë dhe prindërit e mi ishim përqendruar ke mjekët. Ne ishim në një spital shumë të mirë, nga më të mirët. Ishte fat që unë ndodha atje në këtë situatë, por përveç kësaj, mjekësia aty dështoi, nuk është se arriti dot të bënte atë që unë duhet të bëja. Dhe më besoj që kur dikush është një vajzë e 18-19 vjeç, kur e shikon veten ashtu të shtrirë për 2 muaj rresht në krevate, ka shumë të vështirë ta mendoj që dhe mund të ringrihet sërish. Është më e lehtë të besosh që ti do rish ashtu se sa të mendosh që ke për të shëruar. Si e pe dorën e Perëndis? Atëherë kur shpresat tona tek mjekësia u shuan dhe unë u përqendrova ke Zotit dhe i thash, i kam thënë Zotit një lutje të thjeshtë, Zot, tani vetëm ti mund të bësh diçka. Kjo është lutja e dorëzimit tek Perëndia. Le themi, ja dorëzove Zotit barrën tënde. Pikërisht. Unë pash që mjekët vetëm më jepnin qetësues. Dhe unë u bëra si një bebe prova, më quanin aty sepse vinin dhe bënin lloj shpikesh, por asnjë gjë nuk po funksiononte. Dhe në momentin që ja dorëzova Perëndis, ndryshimi erdhi. Dhimbjet filluan të largoheshin, rikuperimi ishte shumë i shpejt, fillova të eci, fillimisht me një ndihmëse. Dhe pastaj shumë shpejt rikuperimi erdhi shumë shpejt, ndodhi shumë shpejt. Nga momenti që unë ja dorëzova Zotit këtë gjë. Nga momenti që dola nga spitali, në pak ditë unë u rehabilitova goxha mirë, dola nga spitali. Atë verë nuk isha planifikuar do kthehesha dhe në Shqipëri, nuk mendova i do kthehesha, por Zoti e mundsoi që unë jo vetëm të dilja nga spitali, por të mund bëja edhe një javë pushime në Shqipëri përpara fillimit të shkollës. Dhe fillimi ka qenë i vështirë, pjesa e rekuperimit, kishte momente që kisha dhimbje her pas here, saqë unë kur ishin këto momente të dhimbjes, gjithmonë kujtoja Zotin, Zot, i thoja, kujtoja ishte një lloj premtimi ajo shërimi, i erdhi në një formë premtimi dhe kur kisha këto momente unë ja kujtoja Zotit këtë gjë, derisa për një periudhë kur isha shumë e lodhur ose e ngarkuar, dhimbjet në mes riktheheshin, kisha dhimbje në mes. Dhe unë isha falendëruar Zotin, i kisha thënë Zot faleminderit që unë jam plotësisht të shëruar. Bibla, fjala e Perëndisë thotë që Jezusi ka marrë sëmundjet tona, dhe nëse ai ka marrë sëmundjet tona, do të thotë që unë nuk duhet isha e smur, dhe që dhimbja nuk duhet ishte aty. Në këto kushte unë vendosa të besoj Perëndisë, dhe edhe kur vinin këto shenja të dhimbjes, unë i thoja, shikoja tek Zoti, jo ke dhimbja, dhe thoja faleminderit Zot që ti më ke shëruar. Dhe mund të them që nga ajo kohë ato dhimbje nuk kanë ardhur kur më. Dhe shërimi im është absolutisht, unë ja dedikoj vetëm Perëndisë.
ai më ka shëruar. Dhe nuk e ka bërë një herë, e ka bërë dhe herë të tjera me gjëra më të vogla, kjo ka qenë gjëja më e madhe, problemi më i madh shëndetësor që unë kam patur, por dhe në situata të tjera kam ndjerë dorën shëruese të Zotit. Çfarë mësove në gjithë të sfidë, jo të pakët, jo të lehtë? Tek Perëndia ka shpëtim, ka siguri për çdo gjë. Tek Perëndia ka një përgjigje për çdo rrethan. Dhe jo një përgjigje çfarë do. Kjo është një situatë që përveç se më ka mbushur mua me shumë besim, ka ndikuar edhe në persona të tjerë. Kam parë dorën e Zotit, favorin e Tij, në çdo moment, në çdo provim, në çdo moment që duhet studioja, e kam parë dorën e fuqishme të Zotit. Zoti ka qenë shumë besnik me mua. Por besoj që ajo që Zoti ka vlerësuar ke unë dhe më ka qenë pika ime e fortë gjatë këtyre viteve, ka qenë prioritetet e mia. Dhe unë Zotin dhe kishën e kisha vendosur prioritet ato vite. Çfarë do të thotë që edhe në sezon provimesh, angarkesa ishte shumë e madhe. Dhe ndonjëherë mendja ime njerëzore mund të më thonte që Silvi, qëndro në shtëpi sot, mëso se ke aq shumë për nesër ose për javën. Megjithatë kam zgjedhur të shkoj në Kish, dhe të shkoje në Kish në Budapest ishte që duhet t'i kushtoja gjithë të dielën Zotit. Kisha ishte 1 orë larg, dhe do të thënë 2 orë shkoni vetëm udhëtim. Përveç kësaj, fillon rreth orës 9-10 të mëngjesit dhe vazhdon deri rreth orës 4. Pra ishte një shërbes shumë e gjatë. Kështu që normalisht mendja tonte edhe mund të rishte të lexosh se do përfitoje të lexoje. Megjithatë asnjëherë nuk e kam bërë këtë gjë. Jam bekuar shumë fish për atë gjë që kam bërë. Nuk ka qenë kohë e humbur asnjëherë dhe nuk është kohë e humbur koha që i kushtohet Zotit. Në momentin që je diplomuar, a ka qenë Perëndia në mendimet e tua? Absolutisht po. Unë jam betuar për drejtësi, të vendos drejtësi dhe të bëj drejtësi. Dhe unë këtë gjë nuk e shoh thjesht përpara njerëzve, por unë e shoh përpara Perëndisë dhe matësi im është Perëndia. Unë besoj që në një ditë të gjithë do të dalim përpara gjykatësit më të madh të kësaj bote. Dhe unë dua që kur të dal përpara Tij, ai të gjejtë në përputhje me të vërtetën, ato të vërtetat e mia. Ndaj unë dua që t'i pëlqej atij më shumë se sa njerëzve në botë. Fakti që mbarove në Budapest me rezultate shumë të mira, nuk e pe veten të realizuar, nuk e pe veten në Hungari? Hungaria është një vend shumë i dashur për mua. Budapesti sidomos për mua është Parisi i lindjes. Edhe është shumë i dashur, për mua është një shtëpi e dytë, unë shkoj me shumë dëshirë, me shumë mall, kam miq, mikesha, më merr malli për vendin, kujtime shumë bukura. Por më shumë akoma dua Shqipërinë dhe kur u diplomova vendosa që të mund të jap për vendin tim, të mund të shërbej vendit tim. Kështu kjo ka qenë sigurisht dhe dëshira për të qenë pranë njerëzve të familjes. Jo se ishte pamundur realizimi aty, unë tashmë kisha filluar të ndjesha shumë mirë dhe të realizuar. Unë jepja mësim në Budapest, kisha filluar të jepja mësim fillimisht si studente, u përfshim në një program me universitetin dhe ishte një eksperiencë shumë e bukur, të cilën unë pasova pastaj dhe në Tiranë, që nga koha që jam kthyer u bën disa vite që unë jap mësim, nuk jam shkëputur asnjëherë nga mësimdhënia në një fakultet të drejtësisë dhe është një nga gjërat që më pëlqen shumë ta bëj dhe që nuk do ta lë asnjëherë. Është privilegj të punosh me brezat e rinj gjithmonë, dukesh ngelesh gjithmonë dhe ti pjesë e tyre. Duke i besuar Perëndisë, a është e lehtë që të bësh drejtësi, të realizosh atë çfarë ti ke në zemër dhe në mendjen tënde? Është e vërtetë që përballesh me sfida, por nëse ti përqendrohesh në një ideal të caktuar, asnjë gjë nuk është e pamundur. Sigurisht ka sfida, ka sakrificë. Asnjë gjë nuk është e lehtë. Po çfarë të bën fakt që ta përballosh çdo gjë? Besimi tek Perëndia. Besimi te Perëndia është forcë, ai është forca ime. Në çdo situatë të vështirë që mund të kem kaluar, ai ka qenë shkëmbi im. Mbi atë shkëmb kam qëndruar. Çfarë do të thotë të gjesh hir në sytë e Zotit? Hiri në sytë e Zotit është në fakt favor i pamerituar.
është një dhuratë falas edhe që vjen sepse Perëndia dëshiron të ta japi këtë hir dhe këtë favor. Thjesht e mirëpret. Unë jam si ajo zemra e një fëmie që kam zgjedhur t'i besoj Zotit si fëmijë, pa futur shumë logjik, të paktën në fillimet e mia. Sa vlen logjika dhe besimi si një fëmijë përpara Perëndisë? Çdo gjë në Bibël është 100% e logjikshme dhe është plotësisht e vërtetë, në këtë kuptim është e logjikshme, por sigurisht ka momente që ti duhet besosh si fëmijë, gjithçka si fëmijë, të zgjedhësh të besosh. E ke menduar ndonjëherë që në profesionin që ke ti është vërtet një profesion që të përballë shpeshherë duke të ofruar shumë kompromise për gjëra të ndryshme. Fakti që i ke rezistuar gjithmonë, do të ke dhënë një dëshmi tjetër nga ajo çfarë mund të mendohet sot për drejtësinë, sidomos në Shqipëri. Sa e ka vletur kjo? Çfarë pasqyrimi ka dhënë tek të tjerët? Ka pasur persona që sigurisht e kam vlerësuar shumë. Unë kam fituar një mikesë shumë të mirë vetëm për shkak të qëndrimit tim në punën time. Një nga shoqet e mia më të mira është ky person i caktuar, e cila më ka njohur vetëm nëpërmjet mënyrës sime, qëndrimit tim në momentet e caktuara. Dhe sigurisht që kjo ka vletur. Ka patur raste që mund të ketë ndikuar dhe negativisht. Njerëz, domethënë, e kanë keq përdorur atë drejtësinë time, mënyrën time të qenurit i drejtë. Megjithatë për mua kjo nuk ka rëndësi, për mua është e rëndësishme që unë të jem në rregull përpara Perëndisë. Nuk ka rëndësi nëse ju pëlqej shumë njerëzve apo jo, rëndësishme është që ti pëlqej Perëndisë. Edhe pse kam shumë marrëdhënie shumë të mira me njerëzit, në përgjithësi unë përmendaj që jam njëri që i dua njerëzit. Si ja vlen në fakt të zgjedhësh Jezusin si Zot dhe shpëtimtar? Bibla thotë se nëse ti pranon Jezusin si Zot dhe shpëtimtar dhe rrëfen me gojë si Zotin dhe shpëtimtarin tënd, ti do të shpëtohesh. Dhe kjo nuk është për shkak të veprave tona. Kjo është një dhuratë e Perëndisë. Jezusi na ka shpëtuar dhe na ka dhënë jetën e përjetshme. Kjo jetë do të ketë një fund një ditë dhe mbas saj shpirti jonë do të jetojë përjetësisht dhe është gjëja më e rëndësishme në botë, vendimi më i rëndësishëm i marr ndonjëherë në një person, se çfarë do të vendosi për përjetësinë e tij, se ku do të shkojë shpirti i tij. Dhe unë e kam këtë siguri. Pra ata që do të besojnë tek Jezusi do të kenë jetë të përjetshme me Perëndinë. Dhe kjo është gjëja më e rëndësishme në botë. Zot, unë e dua se lini shtëpi sate dhe vendin ku qëndron lavdia jote. Ti e drita dhe shpëtimi im. Zemra ime ngazëllen dhe unë do ta kremtoj me këngën e shpirtit tim. Është bukur të kremtosh Zotin dhe të këndosh lavdet në emrin tënd, o shumë i larti. Të shpallësh në mëngjes mirësinë tënde dhe çdo natë, besnikërinë tënde. Ti më ke bërë të drejtë dhe më ke vajosur me vaj të freskët. Ti më bën të lulëzoj si palma që rritet si cedri i Libanit. Ti je kështjella ime dhe nuk ka asnjë padrejtësi në ty.